Qeveria shqiptare do të rishikojë dhe auditojë termat ekonomik të kontratës që ka me koncesionarin e aeroportit të Rinasit. Autoriteti i Aviacionit Civil përzgjodhi kompaninë audituese BDO Albania për të bërë vlerësimin e pavarur ekonomik të koncesionit të aeroportit të Rinasit. Sipas termave të kontratës, brenda 40 ditëve kompania audituese do të japë rezultatet. Në kontratën koncesionare të Rinasit ka një hapësirë e cila u jep të drejtpalëve si qeverisë ashtu dhe kompanisë që të tregojnë balancim në rast se treguesit financiar të koncesionit kanë devijim nga ato të parashikuara në studimin e fizibilitetit. Kjo ishte pika që shfrytëzoi qeveria shqiptare për të kërkuar auditimin e koncesionit. Treguesit financiar nuk janë të vetmit që do të vlerësohen. Veç tyre, kompania audituese do të krahasojë edhe nivelin e tarifave me aeroportet e tjera të rajonit, si dhe përmbushjen e detyrimeve të dy palëve, pra si nga qeveria shqiptare, ashtu dhe nga koncesionari. Në rast se vlerësimi i pavarur do të gjejë devijim të treguesve ekonomik, secilës palë i lindet drejta të kërkojë masa balancuese ku përfshihen ndryshimi i kozgjatjes së koncesionit, rishikimi i tarifave të aeroportit ose kompensime në para. Në bilancin e saj financiar për vitin 2017, Tirana International Airport ka deklaruar fitim para tatimit 21 milion euro, duke u rritur me 22% në raport me vitin 2016, ndërkohë që fitimi neto është 2.2 miliard lek. Norma e fitimit është rritur më tej, duke prekur 47%, çka do të thotë që në çdo 100 lek të ardhura, 47 janë fitimi kompanisë. Një vit më parë, norma e fitimit ishte 44%. Kompania ka paguar më shumë tatim fitim në vitin 2017, duke shënuar një shifër prej 534 milion lekësh, apo 22.3% më shumë se një vit më parë. Nga burime jo zyrtare, delse Ministria e Financave dhe Ekonomisë i ka kërkuar kompanisë që operon në Rinas që të kthejnë mbrapsht parat e dhëna në vitet e para të nënshkrimit të kontratës me vlerë 20 milion euro, një detyrë që i linte palës shtetërore për të ndihmuar përmes një kredie në kapitalin e shoqërisë me qëllim realizimin e investimeve. Me anë të këtyre parave, koncesionari i Rinasit duhet të përmbush disa pika në kontratë për të kryer investime në aeroport dhe zonën përreth aeroportit.